Përshëndetje miq, mirë s'u takuam në këtë playlist të re të mësimeve në C++, si që shini dhe nga ky prezentim, ne kemi të bëjmë një qasje tjetër të mësimeve të C++-it dhe jo vetëm të këtyre mësimeve të kësaj playliste, por edhe mësimeve të tjera që do lidhen me playlistat e tjera, do jenë të trajtura në një mënyrë tjetër, në një mënyrë më moderne, me një grafik tjetër dhe me një qasje më të mirë dhe më të thjesht për shikusin. Atëherë, le të kalojmë pa humbur kohë, siç e shohim në këtë prezantim, të gjitha këto butona vektor janë pikërisht përfaqësojnë tema të caktuara që na çojnë pikërisht në kategoritë përkatëse mësimore, pra në temat përkatëse mësimore. Ne si faqet parë nuk kemi vetëm të faqet, kemi edhe faqet të tjera, për shembull temat do të jenë të renditura në mënyrë të tillë, por kjo nuk do të thotë se do të trajtohen njëra pas tjetrës sipas kësaj renditje, por do trajtohen në një mënyrë të ndryshme, pra duke marrë në periudha të ndryshme temën sipas butonit vektor përkatës. Atëherë, pra po ta shihni, po ta vëmë re, ne kaluam në slajdin e tretë të prezantimit, i cili neve na shfaq pikërisht fundin e temave për sa i përket programimit nga lart poshtë dhe programimit modular dhe programimit të avancuar të orientuar objekt. Gjithsesi, unë shpresoj që në fillimi i kësaj playliste dhe kjo playlist të përfundoj ashtu siç është parashikuar dhe siç është dizenjuar dhe projektuar në këtë prezantim. Dhe le të vazhdojmë pikërisht me temën e parë të kësaj playliste mësimore, e cila do ndërfutet pikërisht në playlistën e mësimeve të vjetra. Le të vazhdojmë pra pikërisht me kategorinë e parë, pra hyrje për C++, ose me temën e parë hyrje për C++, dhe klikojmë pikërisht këtu. Atëherë, mësime për C++. Çfarë është C++? C++ është një gjuhë programimi mjaft e njohur. C++ përdoret për të krijuar programe kompjuterike, aplikacione, themi ne, për kompjuter. Çfarë është C++? C++ është një gjuhë programimi që mund të përdoret ose shtrihet në shumë sisteme, pra në shumë platforma dhe quhet ndryshe një gjuhë ndër platformë, me anë të së cilës mund të krijojmë aplikacione me performancë të lartë. C++ u zhvillua nga Bjorn Stroustrup si një zgjerim i gjuhës C. Dhe kjo gjuhë u jep programuesve një nivel të lartë kontrolli mbi burimet e sistemit dhe kujtesën. Gjuha deri tani është ajournuar 3 herë, kryesisht në vitin 2011, 2014 dhe 2017, duke u përmirësuar dhe duke evoluar në mënyrë të tillë që ta bëjë punën e zhvilluesve të aplikacioneve më të lehtë. Pra, për shembull, në 2017 janë shtuar disa klasa të veçanta që lidhen kryesisht me vektorët. Mund të janë shtuar opsione, programe, makro funksione të cilat ndihmojnë punën e zhvilluesit dhe përdoruesit e bëjnë atë më të lehtë. Pra, përdorimi i tyre direkt i këtyre makro funksioneve, pra C++ ka evoluar duke e rritur nivelin e tij, pra duke në mënyrë të tillë që përdoruesit të performojnë në mënyrë më të mirë. Dhe ajournimi i tyre në këto 3 vite na çojnë pikërisht në këto variacione të C++-it, që është pikërisht C++ 11, C++ 14 dhe C++ 17. Kalojmë. Këtu jep edhe një grafik i ajournimit të C++ ndër vite dhe evolimi që ka pasur kjo gjuhë ndër këto vite në dekadën e dytë të shekullit të 21 kryesisht, pra nga 2011 deri në 2017. Me të drejtë mund të shtrohet pyetja se pse duhet ta përdorim ne C++. Ne duhet seksojmë që C++ është një nga gjuhët më të njohura të programimit në botë. Në të djathtë janë paraqitur disa arsye për shembull të popullaritetit të kësaj gjuhe, dhe po i marrim me radhë. C++ mund të gjendet sot në sistemet të ndryshme operative, në faqet grafike të përdoruesit dhe sistemet e lidhura. C++ është një gjuhë programimi orientuar drejt objektit, pra një OOP, themi, e cila u jep një strukturë të qartë programeve dhe lejon që kodi të ripërdoret duke ulur kostot e zhvillimit. C++ është i lëvizshëm dhe mund të përdoret për të zhvilluar aplikacione
që mund të përshtatet në shumë platforma. Pra, C++ është gjithashtu argëtuese e lehtë, i lehtë si gjuhë programimi, pra për të mësuar, meqense C++ një arsye tjetër e fundit është afër gjuhësh si Sharp dhe Java, sidomos Java, kjo e bën më të lehtë për programuesit që të kalojnë që të kalojnë nga këto gjuhë në këto gjuhë dhe nga këto gjuhë nga këto gjuhë programimi në C++ ose ana sjelltas. Pra, për shembull Java është një gjuhë programimi e orientuar drejt objektit, është vetëm open, po funksionon vetëm nëpërmjet klasave dhe funksioneve. Dhe nga Java ne mund të kalojmë thjesht në C++ ose nga C++ në Java, pra sepse të dyja janë gjuhë të orientuar drejt objektit. Pra këto janë disa nga arsyet kryesore sepse C++ është një gjuhë mjaft popullore dhe mjaft e përdorur. Nëpërmjet C++-it ne mund të zhvillojmë aplikacione shumë të fuqishme. Duhet theksuar se të gjitha aplikacionet që zhvillohen me gjuhën e programimit C++ janë programe tepër të fuqishme dhe mjaft të ekzekutueshme, mjaft lehtë në shumë platforma, pra janë programe mjaft të shpejta. Kaloj në slajdin tjetër. Por si duhet filloj me C++? Për të filluar përdorimin e C++ nevojiten dy gjëra. Një redaktues teksti, siç është për shembull Notepad, për të shkruar kodin C++. Apo një përpilues, siç është për, që njihet me termin GCC, për të përkthyer kodin. Për të përkthyer kodin C++ në një gjuhë që kompjuteri duhet ta kuptoj. Ka shumë redaktues dhe përpilues të tekstit për të zgjedhur. Në këtë manual ne do të përdorim një IDE, pra një Integrated Development Environment, do më thënë një program i cili një IDE i cili nëndimon jashtëzakonisht në zhvillimin e aplikacioneve dhe zhvillimin e kësaj gjuhë programimi. IDE njifet me termin Integrated Development Environment, ndryshe, ose zhvillues integruar, mjedis integruar i zhvillimit të aplikacioneve dhe programeve. Në këtu në krahun e djathtë ne kemi pikërisht kodin burimor të një programi të thjeshtë në C++, i cili është i shkruar pikërisht në një IDE. Pra, ky program pikërisht afishon të dhëna në monitor me termin përshëndetje nga C++. Pra, dhe një për të filluar përdorimin e C++ nevojiten pikërisht dy gjëra, një redaktues teksti, një përpilues, siç është GCC, dhe ne të përdorim pikërisht të dyja këto, i ka pikërisht një IDE, një program IDE, një program që Integrated Development Environment. Kush janë programet të tilla? Kalojmë. Programet të tilla pikërisht si programe të tilla, pikërisht një janë shumë programe që janë programe IDE. Një IDE, pra siç e thash, mjedis i zhvillimit integruar përdoret për të redaktuar dhe përpiluar kodin. Por pyetja si të instaloj një IDE për C++? IDE-t më të njohura përfshin CodeBlocks, Eclipse apo Visual Studio. Ja këtu janë paraqitur në krahun e djathtë ikonat e këtyre tre programeve që përmenda: CodeBlocks, një program IDE i dedikuar kryesisht për gjuhën C dhe gjuhën C++, kryesisht për to. Këtu kemi Visual Studio i kompanisë Microsoft, i cili është një program IDE mjaft i njohur dhe ku me anë të cilës ne mund të zhvillojmë gjuhë programimi të ndryshme, siç është për shembull C++ apo Java, apo dhe gjuhë programimi për web, kryesisht apo gjuhën Visual Basic, kryesisht gjuhë të orientuar drejt objektit, dhe paketa Visual Studio është mjaft e njohur sot, një paket mjaft e fuqishme. Po ashtu dhe Eclipse. Mjafton një nga këto programe, compiler IDE, nga këto programe IDE që të përdorim neve për të zhvilluar gjuhën C++, dhe shumë bukur mund punoj në një gjuhë programimi të caktuar në rastin tonë në C++. Të gjitha këto që unë përmenda janë pikërisht janë falas, pra me kod burimor të hapur, me open source një fëndryshe këto, me kod të hapur burimor, open source, dhe këto janë falas. Por për të kur je profesionist,
kur je profesionist për të kaluar në një nivel më lartë dhe që ti përdor këto programe për zhvilluar aplikacione të mjefiza për biznes, zakonisht këto programe gjithashtu janë edhe me pagesë kur na ofron pikërisht më shumë mundësi dhe më shumë alternativa për zhvillimin e aplikacioneve. Të gjitha këto përdoren për të modifikuar dhe korrigjuar kodin e C++. Tani duhet keni paraqyes një shënim idet e bazuar në internet mund të funksionon gjithashtu, por funksionaliteti është i kufizuar. Ne mund përdorim edhe servera themi ne, apo programe IDE online në internet, por duhet kemi një qartë një gjë që ato kanë funksionalitet të kufizuar. Jo çdo gjë ekzekutohet dhe jo çdo gjë interpretohet pikërisht nga ta. Në manualin ton, pra ne do të përdorim kryesisht CodeBlocks. CodeBlocks është pikërisht një gjuhë kodimi, është pikërisht një, në fal, është një program IDE i dedikuar kryesisht për gjuhën C++ dhe me qënë se është dedikuar kryesisht për gjuhën C dhe C++, mënyra më mirë dhe vendi më mirë për të filluar C++ është pikërisht ky program IDE. Po ku mund ta gjejmë të CodeBlocks? CodeBlocks mund ta gjejmë pikërisht në këtë adresë, është dhënë këtu CodeBlocks. Ne duhet të shkarkojmë skedarin e tipit minxsetup.exe, i cili do të instalojë redaktuesin e tekstit me një përfillues. E provojmë. Unë duhet të kopjoj pikërisht këtë link, ose ju mund shkruani në një shfletues webi pikërisht për shembull në Google, në një browser, mund të shkruani thjesht CodeBlocks, download CodeBlocks dhe mund të dini pikërisht në të njëjtën gjë. Por këtu është adresa plot e shkarkimit. Atëherë kam kopjuar pikërisht këtë copy, kam kopjuar pikërisht këtë link, shkoj pikërisht në një shfletues webi, për shembull në Google, në browserin Google, e hap pikërisht të shfletues. E hap pikërisht këtë shfletues, mjafton të shkruaj adresën në search bar ose këtu diku në kutizën e adresave, ja paste enter dhe më njëherë do kaloj tek faqja që mund të shkarkoj pikërisht këtë version CodeBlocks. Presim pak. Atëherë kemi kaluar pikërisht në faqen ku nuk mund të shkarkoj pikërisht të CodeBlocks. Këtu neve na ofrohen disa mundësi për të shkarkuar, po ta vëmë re CodeBlocks download binary releases. Atëherë ne mund të zgjedhim për të shkarkuar këtë paket në sisteme të ndryshme operimi, siç është për shembull këtu kemi për Windowsin XP, Vista 7, 8 dhe 10. Atëherë unë do zgjedh pikërisht Windowsin. Shkoj pikërisht kjo Windows Vista 7, 8, 10 dhe duhet të kemi kujdes që ne duhet të shkarkojmë pikërisht skedarin i cili është me emërtimin Ming W, pra Ming W. Duhet kemi këtë skedar në rastin ton, me qënë se sistemi imi operimit dhe arkitektura e kompjuterit tim është 32 bit e mbështetur kjo mbi 64 bit, unë duhet zgjedh pikërisht këtë opsionin e fundit, ja ku e kam para fundit, më falni, CodeBlocks 20.03 ming w32bit setup.exe. Po të shkoj pikërisht të sourceforget.net, mund të shkarkoj këtë skedar si një setup dhe mund të instaloj shumë mirë në sistemin tim operativ, pra në kompjuterin tim. Me qënë se unë e kam instaluar njërë pikërisht këtë program, nuk është e nevojshme me, për compilerat dhe për programet IDE do flasim një mësim tjetër në mënyrë të detajuar mënyrë se si instalohen dhe se si mund të vendosin ata në funksionin, por sot në këtë mësim ky nuk është ky qëllimi, pra mënyra e instalimit dhe e një compileri, për shembull në rastin tonë CodeBlocks, për këtë arsye po ana shkalojmë. Për duke treguar shkurt se si mund të veprojmë. Mjaft udhëzimin na jepën nga vetë kjo faqe, pikërisht në CodeBlock nga kjo faqja e shkarkimit të këtij programi IDE. Atëherë, po të shkoj pikërisht në kompjuterin tim, në pamjen tim, në desktop ja ku kam pikërisht programin CodeBlocks,
të instaluar, unë e kam hapur këtë program, dhe këtu mund të trajtojmë fare si eshte një program elementar, që kishte bënte pikërisht me programin që sapo e sqaruam tek prezantimi ynë. Në prezantimin tonë treguam një shembull programi. Pra, pikërisht do shkruajmë pikërisht të shembull se si funksionojnë këto programe në një compiler, në një program IDE. Në rastin tonë mund të shkruajmë një kod fare të thjesht, ky kod i këtij programi, i cili do të interpretohet nga code blocks. Dhe do të shohim pikërisht përfundimin. Atëherë, ky program do ta fishoj pikërisht ka disa mënyra për shkruar të kod burimor. Këtë program, por ky në këtë rast përdoret një mënyrë pak më avancuar, përdoret një class string dhe ky program do ta fishoj pikërisht njoftimin përshëndetje nga C++. Shkoj pikërisht në programin tim, në code blocks, shkoj te menuja file, krijoj edhe një projekt tjetër. Për shembull, shkoj të menuja File, New, shkoj të Project, atëherë ne do punojmë në mjedisin Console Application, i cili është një mjedis thjesht për testimin e programeve. Pra në Console Application, shkoj pikërisht këtu. Zgjedhim mjedisin Console, kemi disa lloj kategorisë dhe mjedisësh me të cilat ne mund punojmë. Ja ku e kemi mjedisin Console Application, një mjedis i cili në këtë zhvillojmë vetëm kodet e C++-it dhe na ndihmon për testuar programet e C++-it. Go. Shkoj te opsioni Go, Next, C++, zgjedhim të gjuhë programimi, Next. Vendosim një emër projekti, për shembull unë po vendos një emër projekti, për shembull programi, një term të madhe, test. Ky do jetë emri i projektit, programi një test. Këta do ta ruaj pikërisht në një lokacion caktuar. Në rastin tonë kam mbrojtur në desktop tek kategori, tek folderi projekte mësime. Ja, po të klikoj te butoni me tre pika, do të shkoj pikërisht në një dosje ku do zgjedh pikërisht lokacionin se ku do ta ruaj këtë program. Në rastin tonë unë kam ruajtur pikërisht tek C++ online. C++ online është pikërisht, kjo është dosja ku unë ruaj pikërisht këtë projekt. Atëherë, pasi kam plotësuar të gjitha këto kutiza, kam vendosur emrin e projektit dhe kam zgjedhur lokacionin, pra folderin ku do ta ruaj këtë projekt, jap next. Atëherë duhet të jenë të zgjedhura të dyja kutizat, tu kemi GNU GTC compiler, duhet të dalë pikërisht ky opsion dhe të dyja kutizat, create debug dhe create release, duhet të jenë të zgjedhura. Finish. Pasi kam dhënë finish, unë po punoj në code blocks. Pasi kam dhënë finish, po ta vëmbrej, unë kam dy projekte, pra që janë të brenda të njëjtit mjedis workspace, shkoj pikërisht te programi një test. Shkoj të source, shkoj të opcioni main cpp. Jap doppio klik. Në mënyrë automatike mua të më shfaqet struktura e këtij programi. Në mënyrë automatike do të më shfaqet struktura e programit në C++. Kjo del automatikisht sepse e tham që në fillim që C++ është një në fal code blocks, është një program IDE i dedikuar kryesisht për gjuhën C dhe C++. Ku dhe C++ i është evolimi i gjuhës C. Atëherë, pa humbur kohë, ne këtu e zhvillojmë kodin burimor siç e kishim të shpjeguar në prezantimin tonë, pra përshëndetje nga C++, siç e kishim të shpjeguar këtu. Përshëndetje nga C++, ne do nxjerrim pikërisht këtë njoftim. Atëherë,
ne do shtojmë dhe dy klasa tjera ose dy librari, themi ne, të cilat njifën ndryshe dhe si head section, pra kokat e një programin e C++, i omanip, libraria e parë, nuk duhet kujdesemi shumë për se si funksionon kjo kod, sepse të gjitha gjëra do të sqarohen më vonë, këtu thjesht po interpretojmë një kod në një kod burimor në programimin C++, pikërisht në compilerin ose compilerin IDE, programin IDE CodeBlocks, përfshim gjithashtu dhe një klas tjetër, e cila dhe klasa string. Ose libraria string, një fe ndryshe kjo, në int main zhvillohet pikërisht programi, kjo është funksionit kryesor ku zhvillohet programi, ku zhvillohet programi. Atëherë këtë kut hello kut është pikërisht instruksion, komandë për afishimin e dhënave. Gjë e parë që unë do bëj do deklaroj një variabël të tipit string, atëherë string. Një mënyrë është kjo, sepse ka dhe mënyra tjera. Height, po e vend e them, siç e kisha përdorur te shembulli në prezantim. Mirë se erdhët në përshëndetje nga C++, më gaboj. Nga C++, përshëndetje nga C++. Kjo është një variabël e tipit string ose tekstuale, e cila mbante dhëna alfa tekstuale, pra është thjesht dhëna të tipit tekst, numra, karaktere, çfarë do, shkronja, ku numrat nuk përdoren për veprime aritmetike, dhe këtu kemi deklaruar një variabël me emrin high dhe me tipin string, dhe pasi e kam deklaruar të variabël, unë thjesht afishoj të variabël me instruksionin kut, dhe këtu se kut haj. Heqim fonjizat qift, sepse është variabel, e mërtim variable, pra kut haj. Dhe, po ta bëmre, këtu kam baruar programi, ky program ishe ishtjeluar dhe në prezentimin ton të tjil, pra strukturën tilte në mënyrë automatike programit, pra urdhën return 0, using namespace std, using namespace std, hapsirat globale të përdorimit të komandave në C++, dhe libraria që ishe e domosdoshme për ta përfshirë në C++, i cishe për shumë thurje include i o stream, këto dali në mënyrë automatike. Të tjerat pastaj i shtoj gjëra që të trajtojnë edhe në mësimet e mëvoshme. Pasi kam shkruar këtë program, e ekzekutoj, pra e kompiloj dhe ekzekutoj dhe shikoj pikërisht përfundimin se a do na dalë afishimi që neve përdorëm. Atëherë, te ky buton, që është pikërisht butoni build and run, pra build and run, ndërto dhe ekzekuto, këtu është butoni, pra butoni par build në run, butoni 2 të run, butoni 3 build, unë klikoj pikërisht të ky buton, ndërto dhe ekzekuto dhe me njerë të më dali ky përfundim. Na del afishimi për shëndetje nga C++. Pra është e qartë, ne për të patur një output më të mirë, ne mund thoshim, mund vepronim, për shëmë kut, një resht më thosht, end line, ose backslash, ose mund thoshim backslash, kut end line ose backslash në new, pra për të kaluar për në të ndërprerë dhe për të kaluar në reshtëri, dhe këtu mund të kishim në afishimin e dytë, pasi kam kaluar një reshtë në poshtë, përsëri vendosë dy thonjza qift me një hapsir, një hapsir, dy hapsira, tre hapsira, përsëri një output me këtë operator, dhe në këtë rast afishimi për shëndetje nga C++ do të jetë më i qartë, do të jetë më i sakt, më i mirë, më i paraqitshëm. Atëherë përsëri klikoj te butoni build and run ose te menuja build dhe build and run, është e njëjta gjë, mund të punojmë në disa mënyra, thashë një të gjëra do shihen më vonë. Atëherë build and run pikërisht dhe dalim fota më mbre për shëndetje nga C++, u zhvendos një resh më posh dhe 2-3 hapsira nga e majta. Pra, 2-3 hapsira nga e majta, pra djathas, duke lënë 2-3 hapsira nga e majta.
Besoj se është e qartë, pra këtu themi se kam mbaruar mësimi dhe i parë për kategorinë moderne në C++, një mësim mjaft i bukur, mjaft i thjeshtë, dhe pak a shumë gjitha mësimit kështu do pasqyrohen në mënyrë të thjeshtë, të kuptueshme, me një qasje më moderne, më të thjeshtë tek shikuesi, tek ai që do të mësoj. Mirë pafshim dhe mirë takofshim në mësimet e reja të kësaj playliste.